Stuhia Hervard ka goditur Europën qëndrore dhe ka shkaktuar të paktën 6 viktima në Çeki, Poloni dhe Gjermani. Era të fuqishme me shpejtësi më shumë se 100 km në orë që rënjosën pemët dhe shkaktuan trazira të mëdha trafiku, përmbytje dhe kaos në të gjithë Europën qëndrore. Instituti i Meteorologjisë i Polonisë lëshoi paralajmërime për 11 provinca dhe tha se shpejtësia e erës mund të arrijë 140 km në orë. Mijëra shtëpi në Republikën Çeke dhe Poloni mbetën pa energji si rezultati i stuhisë. Në shtetin Gjerman të Saksonisë së Poshtme, një 63-vjeçar u mbyt pasi ujërat e rrëmbyeshëm e kapën në befasi. Viktimët e tjera janë gjetur nën pemët e rrëzuara. Në Berlin, shërbimet emergjente shpallën gjendjen e jashtëzakonshme mëngjesin e së dielës. Aktualisht ekziston një rrezik i madh në të gjithë Berlinin për shkak të rënjes së drurve dhe objekteve. Ndërkaq, qendra e qytetit gjerman të Hamburgut është përmbytur pasi lumi Elba doli jashtë shtratit. Disa shërbim me hekur udhore në Gjermani u pezulluan për shkak të dëmtimeve në rrugët e kalimit, teksa një situatë ngjashme është raportuar edhe në disa hekur udha për qark Republikës Çeke. Dëmet e shkaktuara nga stuhia Hervard kanë bërritur edhe në Austri.